Komuna e Gostivarit do ju falë qytetarve të saj 63 milion denar borç. Borxhi që u falë komuna qytetarve ka të bëjë me çregjistrimin e përhershëm të obligimeve tatimore nga të dhënat e komunës së Gostivarit për shkak të vjetërsisë nga viti 1994 e deri në vitin 2005. Ky vendim u sol sot gjatë seancës së 17 të Këshillit Komunal të Gostivarit, ku këshilltarët komunali dhan dritje shile komunës për falje të këtij borxhi. Në seancën e sotme të 17-ën me radh, u miratuan edhe shumë pika të tjera të rendit të ditës. Para fillimit të seancës, pasi kryesuesi i Këshillit Nasir Musliu lexoi rendin e ditës, kishte shumë vërejtje nga ana e këshilltarëve opozitar, nga radhët e RDK-s, PDŠ-s dhe LSDM-s. Vërejtje e parë erdhi nga këshilltari Vesel Mehmeti i RDK-s, i cili u ankua se në rend dite janë paraparë shumë pika. Për këtë ai kërkoi që të ketë më shumë seanca. Ai kërkoi po ashtu që këshilltarve që dërgohet në kohë materiali për të analizuar të njëjtin dhe jo një ditë parambajtjes së seancës. Në të njëjtën linjë me këshilltarin Mehmeti ishin edhe këshilltarët e LSDM-s. Nga këshilltarët e LSDM-s kishte vërejtje edhe për disa pika të rendit të ditës, siç kanë ata identike apo shumë të ngjashme njëra me tjetrën. Bashkim Hasani, shefi kabinetit të kryetarit të komunës së Gostivarit, Nevzat Bejta, u prononcua në lidhje me rendin e ditës. Ai tha se këto pika vinë në lidhje me datat dhe institucionet që ndërlidhen njëra me tjetrën, dhe duke pasur parasysh se kjo është seanca e parë e këtij viti, nuk ka pse të duket e mbingarkuar, tha Hasani. Shumë pika të rendit ditës janë të ndërlidhta edhe me kërkesat e institucioneve tjera dhe janë të lidhura me data. Kështu që nuk mundet ne të bina një vendim se po, këtë di mbajmë këtë pika, di bëjmë më pak, këtë di mbajmë se janë më tepër. Dhe më tha janë të lidhta edhe me data edhe janë të lidhta me kërkesat të institucioneve tjera dhe bashkëpunim të cilat kina me institucionet tjera, në qoftë të në nivelin lokal apo në nivelin qendror. Ndoshta mund të sa do pak të koordinohen disa pika, për nuk mban ajo se ka shumë pika ose aspekti financiar të cilën e përmendëm Vesel. Nuk ka të bëjë me aspektin financiar, edhe si zakonisht janari është muj i pari vitit, edhe është normal që të mblidhen edhe ma te për pika. Ndërsa pajtim Saiti nga sektori për zhvillim ekonomik lokal, pranë komunës së Gostivarit, u dha sqarim këshilltarve të LSDM-s në lidhje me atë që disa pika të rendit të ditës duken të ngjashme. Edhe pse si shtat që flitet për të njëjtat projekte, por vendimet janë të ndryshme. E para është për kofinancim dhe e dyta është për shtimin, gjithësisht plotësimin e listës të projekteve prioritare. Me që se janë vendimet të ndryshme, nuk e shoh të arsyeshme që të keni vërejtje për renditjen a jonë para apo jonë mbrapa. Me gjitha të këshiltarët e LSDM-s vazhduan të ambrojnë tezën e tyre dhe kërkuan që të paktën pikave 5 dhe 6 të ndërohet vendi me pika 16 dhe 17, si që shprehen ata, fillimisht të shihen dhe të votohen projektet në fjalë, e pastaj të votohet financimi i tyre, e që bëhe fjalë për ndërtimin e rrethojave mbrojtëse në rrugën që Gran Korit dhe regullimin e rrugës për rreth autostradës nga pikë pagesa në Gostivar deri në mbikalimin që të çon në fshatin Vrapçisht. Ndryshe në seancën e sotme të 17-ën me radhë, kishte 30 pika në rendite. Me kërkesë të këshilltarit Bafqar Nuredini nga radhët e BDI-s, u largua pika 9, e cila kishte të bënte me propozim konkluzionin për dhënje pëlqim kërkesës së IPKF-s Gëzimi Fëmijor Gostivar, që sipas këshilltarit Nuredini për këtë pikë, paraprakisht duhet marrë pëlqim edhe nga Ministria e Arsimit. Pastaj këshilltari Muamer Iseini nga BDI kërkoi që rendit të ditës t'i shtonë edhe 4 pika tjera, të cilat po ashtu kaluan me shumicë votash, duke i çuar në 33 numrin e pikave të rendit të ditës. Nuk kaluan vetëm 2 pikat e propozuara të këshilltarit opozitar Mujdim Bilalli nga PDŠ, i cili propozoi 2 pika, njëra në lidhje me parkimin zonal, që ky projekt të rishikohet edhe një herë, që si qëta këshiltari Bilalli, ky projekt has në shumë paregullësi dhe qytetarët shpesh janë ankuar, dhe propozimi i dytë kishte të bënte në lidhje me ndryshimin e emrave të rrugëve të qytetit të Gostivarit, i cili propozim po ashtu nuk kaloi, pasi për këtë propozim u shprehen pro 11 këshiltar, kurse 16 ishin kundër dhe një i përmbajtur.